Donika Jonuzi flet për varset e floririt dhe veshjet e shtrenjta në foton e publikuar në emisionin e parë. Në këtë pjesë, sqaron dhe martesën me shtetasin francez. Ishin shumë të afërt me njëri tjetrin, me sa pa nga po, videot ishin shumë. Po, kam bërë datinin e djalit aty, të nipit. Po. Edhe janë marrë to videot. Aty që jam me kostumet e kuqe una. Aha. Kam qenë në dasëm atë. Po. Ke motra. Motra ime marrë to djalin. Jo, ku jam me Ilirin, në kam, me këto kostumet e kuqe. Nuk e di ato lloj krahasimi zonja, do të ka kam dypse e pasur. Pra nga njëra anë me varset e floririt. Të gjithë miat janë ato. A të tuja të gjitha? Ilirin nga ana tjetër reflektoni një gjendje e cila ishte katastrof. A katastrof? Po. Po. Shumë e drejtë. Shumë kurave të policisë të shi. Shumë e drejtë. Pra në dy gjendje të ndryshme. Po. Pse? Se si ka mundësi ka çu Iliri? Pra, i s'keni sot më mundësi financiare? Nuk kam, i ka hangi liri. Qëtë ka marrë, qëtë ka marrë, konkretisht? Makinën e kuqe që ke pa bencin. Po bencin. E kuq vishnje. Po, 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 që është në fotën bashk me Sergjo. Me Sergjo. Në Sergjo, pasager, i liri shofer. Ra, e vërtet është. Makina juj. Ashtë imja. Ashtë imja. Po? E kam blenë në Durrës. Se gjithë njerëzit pjusin, orë që ka përë kjo për të pasurin? Këtë martu me francezin. Me francezin? Po. Po, francezin ishtë ronë sot, apo ka ndruar jetë? Ka ndruar jetë. Ke marë pasurit i nga francezin? Ja, ka marë lekët, që më ka dhanë shpërblimi burit, me nga francezin. Që më ka lana i. Francezin e ke njohur për letra, e ke martuar me dashurime? Jo, re, pun letrash, pun letrash. Pun letrash? Po. Po, pëse të ka dhanë shpërblim? Po ka që me në martë, do më në kam jetu më atë afrës isha prish 2-3 vjetë më atë. Ja, qa mushi ka patë? Francezi ka pas 70 e sa vjetë. 70 e sa vjetë? Po. Kur da ndroj jetë, apo kur jeni lidhë për herë të farë? Ku kemi lidhë? Kur jeni lidhë për herë të farë me njëri? Po, po. Në qa qytetë dhe në qa zonë? Në Paris. Por sa vite ka jetuar në Paris? Dhe qfar pune ka bërë atje? Sa vite keni jetuar në Francë? Në Francë kam jetuar në Paris. Sa vite keni jetuar? 16 vjet. Po. 16 vjet atje. Po çfarë punë keni bër në Francë, në Paris? Me çfarë keni mbijetuar, keni jetuar me domethënë në këtë lloj dimensioni klas? Si gjithë tjerët. Çfarë do thotë si gjithë tjerët? Si gjithë tjerët po ta them, çu domethënë që kam punuar, kam karriere. Po. Kam punuar. Në çdo vend, pastruse, kam punu këto, asili pregjbet, kam punu shumë gjyra. Ke paguar siguracione, ke paguar... Nuk kam pas dokumenta atëkere. S'ke pas? Nuk kam pas, ta përësish një 10 vjetë kam e pa dokumenta. Po në qa provincet të Parisi, se Parisi është i ma? 93-shin u Azi Grand. 93-shin u Azi Grand, a 93. 93 u Azi Grand. U Azi Grand. U Azi Grand. Nu azi quat ajo lagje që i lepoja una. Ju e dini frëngjishtën? Frëngjishtën e di shumë mirë. Okej. Po i... Aha. Në thuan, në thuan. Po, e di frëngjishtën. Iliri, u tha nga nëna Iliri që ju keni jeni njohur në Francë. Ja. Keni jetuar bashkë në Francë? Po. Për sa vite keni jetuar? 2-3 vjetë. 2-3 vjetë së bashku, ha? Po. Po, e more ti Ilirin atje? Po. Pse u ktheva në Shqipëri? Doja ma tjetoja ma në Francë. Nuk doja më. Po, u njofte me Ilirin në Shqipëri dhe u ktheve prapë në Francë, apo jo? Ne ta tre vjetë me Ilirin a ne, erda në Shqipëri s'doja t'ikja ma. Okej, po pëse? Se, nuk doja ma. Kishe probleme me dokumentat, kishte Iliri probleme me dokumentat? Jo, Iliri nuk ishe dokumenta pare, kërkoja zile atje, nuk ja dhanë, ja refuzun. Ja refuzun? Po. Po pëse ja refuzun? Po kërkoja zile aj. Po ti? Jo, unë isha me dokumenta. Me dokumenta? Po, dokumenta franceze. A, sepse kishe ma shëshorje. Po. E ato dokumenta? I kam. Letra franceze? Po.